Nga kolegjet e sot me unë do ndalim tek një analizë asaj që ka ndodhur. Nuk skemi që themi më shumë për rezultatet, sepse ju keni ndërtuar të natën zgjuar dhe e di se si e vuani, se si e kaloni, se si e gjykoni. Unë kam ftuar në studio zotin Kishtaq Kume, profesor i nderuar dhe një nga njohësit më të mirë të zgjedhjeve, nëse merr në studio. Kam ftuar në studio njëri i cili këtu në studio time deklaroi që Edirama me 75, duke parë dhe si ka jo vajza e Peshkopis, rendin, më thori 75. Ka ftuar në studio zotin Kastor Mishtari, nëse merr në studio. Jo, me gjitha të më duke të shkojmë 76. 76 me gjitha qilën e në të tërë. Jo, 75 në quaj ata që me pësaj e vetë, po. Ata të tjera të pasaj janë tjetër histori. Si shpegojt, ka të që Dani Doli që pas ka thënë edhe Sandi, pas ka thënë Batona Gju, pas ka thënë dhe këto plera të tjerë. Dhe kur fitoj Trumpi... Po nuk e kanë të dokumentuar... Kur fitoj Trumpi të gjithë, thane, parashikuan fitor me Trumpit, po... Jo mund të nëzirë një atë video. Jo, unë e kam emision, po ta që emision. Rësh me minut. Një ka emision e normë. Nuk e quaj merit që e parashikova. E di pëse nuk e quaj merit? E di ka qenë kur kam marrë dhe sot, që nga në dhjetë, atë në në dhjetë statër, ke qenë një nga njëzit. Jo, ma jo, së të më qenë. Më i starë. Jo, së shërftet. Jo, ja të shpegoj unë atë gjë. Shkut, se do... Unë u njësa thjeshtë mërë nga... Shiko, këta e din shumë mirë rezultatin paraprakisht. Dhe unë pashë, për shembull, qarë bënë këta dy kryetarët e partive, Fatmir Mediu dhe Dashamir Shej, ka për vendin e 10 dhe 11. Do me të 11 do merte për dhe janë tira. Ma gjelë dule, i treti në Vlorë, Nar Ndoka, i pesi në Shkodër, Fari Baliu e buri djallin 4-tin në Qarkun e Korçës. Dhe rezultatin fiksfar. Do me të ta e dinin rezultatin, nuk kishin... Dhe nga këto... Nga kjo puni, nga kjo unë arita... Sepse e dinin. Nga këto unë arita kuptova që këta e dinin gjendjen dhe basha që në firmos të këto lista e din të paraprakisht situatën. Ja, dhe profesor, kemi njësa deklarata, por gati-gati të gjithë e miratojnë si proces, si zgjerje, nga nga performansë, si dhe në qovë se, me këtë që thotë ju, kemi disa deklarata, ju referën atyre të cilat të vërtet bëjmë. Hajde për gjithë shka këtu të këne, deklaratat e vëzhguzën tërkomtarë, unë mund të bëj një koment për atë që ka vëzhguesit, ose bëj Odiri dhe të tjerë, që janë bashkë me ta dhe formojnë të gjitha të që trupa e vëzhguesve në përkontarë të zgjerive, deklaruan se, ose për të lexosh deklarat në tyre në atë daljen paraprake, e cila në termat kryesore përbën në linje dhe saj kryesore, por edhe në gjykimin e saj përbën, thelbin e saj që do shkurë dhe në raportin përfundimtarë, dhe ka shprejtë se do t'jenë copy-paste një ka gjë, dërsimi i tyre në gjykimin tim nuk është se është dërsim me terma entuziaste. Ka pjesë pa dukshme? E them, jo, nuk është puna se ka të pa dukshme, ka gjërat të cilat janë të thëna midis rjeshtave në raportin para prakë ndërkombëtarëve. Gjërat janë shumë të qarta për ata që dita lezojnë, që janë të gjësë. Dhe të kthejmë në vëmëndjën e shikuzve të e faktin që vëzhgusin ndërkombëtarë, si qëllim kërësor të tyre, kanë të vlerësojnë se sa dhe në qëfar mënyre procesi zgjedhor realizohet në përputhje me standardet e fiksuara, standardet për të konsideruar zgjedhjet të lira të ndershme, demokratike, mënyrë se si dhe në qëfar mënyre arjet deri tek në plotësimi i kushteve për të thënë se këto zgjedhje janë në përputhje me kërkesat e trashëgimisë evropiane në çështje zgjedhore, me por ashtu me dokumentat e Komisionit të Venecijës për praktikat e mira në çështje zgjedhore kështu me radhë. Ndërkohë, ajo që ka ata deklaruan nuk i referohej për herë të parë, do të thoshëm, pas 3-4, duke i referuar të 3-4 vëzhgimin e fundit, nuk i referohej faktit se sa, në që mënyrë dhe si, ky proces zgjedhor arriti të parafroj të realizonte ose mos të realizonte standartet e zgjedhjeve.
Kujtoj për shumë në një raport të 2-3 zgjedhjeve më parshme, kur është i janë parafruar standardeve, por nuk kanë arritur standardet më të larta zgjedhore, kurse kësaj radhe u tha. Zgjedhje në nivel të mjaftushëm për të siguruar stabilitetin e mjaftushëm të vendit. Pra, kishte referencë një gjë komplet ndryshe nga ajo që në fakt ndërkombëtarët ose misionet e përshkuesve të ose bëjë Odirit marrin për sipër dhe realizojnë në funksion të metodologjisë dhe objektit të asaj që ka ta duhet të arrinë në përmjet vëzhgimit të procesit zgjedhor. E thënë e tillë, për mendimin tim, unë do thosha se ajo që ka ndërkombëtarët kumtojnë në këtë mënyrë i referohet jo asaj që ne ose perceptimi është se si u bë dhe çfarë u bë gjatë ditës së zgjedhjeve, gjatë procesit të numërimit e kështu me radhë. Jo, por gjatë gjithë këtij procesi që nga dita kur presidenti i Republikës në fillim të dhjetorit dekretoi datën e zgjedhjeve dhe deri në ditën e ndjeshme. Që do thotë që ajo që kanë ndërkombëtarët kanë patur si objektiv kryesor të tyre, jo vetëm për të vëzhguar, por edhe për të ndikuar në këtë proces ka qenë të zhvillohet një palëzgjedhje në Shqipëri, të cilat nuk ka rëndësi se sa dhe në çfarë mënyre ato do të arrijnë të parafrojnë, të realizojnë standardet për zgjedhje të lira të ndarshme dhe demokratike, por si një proces i cili të siguroi, dhe ata u deklaruan që mjaftueshmërisht e ka siguruar stabilitetin e vendit. Tani ka një problem të se ndërkombëtare, të zbësën ndërkombëtare janë ekspert teknik. Se po tjetë qëndrimin politik e mbajnë qeverit ambasadorët. Si ekspert teknik, këta duhet të flasin në gjuhë teknike. Dhe në të shkuarën ka folu në gjuhë teknike, për shembull kanë thënë, ku di unë, ka pasur votim kolektiva, si janë prekur standardet, ka pasur edhe rëmbim kutisha, aty ku kanë parë. Në këtë rast, por, ka dhe një problem tjetër, që kur flasin ndërkombëtarët për cënim standardesh, flasin dhe palët në lojë. Do me thënë, palët thonë, kanë ankesa për manipulim vote. Në këtë rast, nuk kishim ankesa nga palët për manipulim vote. Përveç disa ankesave nga LSI-ja, e cila nuk i kishte për manipulim ankesa drejt për drejt në qendrën e votimit, po i kishte për ngjarje që ndodhin jashtë qendrës votimit. Pra, duhet të rëmëthe që ndërkombëtarët teknikisht duhet të flasin teknikisht për standardet. Standardet janë gjëra teknike. Nëse nuk flasin teknikisht, nuk janë teknicien, pastaj. Por, në këtë zgjedhje ndodhi një gjë shumë interesante që u ka kaluar në zguzve, përsa i përket standardit teknik. Në mënyrë shumë të çuditshme, një fshat në Bustec, minoritetin Maqedon, a në gjerë rezultatin një orë pas përfundimit. A ne unë i njohë atë zona. Kur vajti kutit, kjo shatë një kutit kishte, kur vajti kutia në këtë zazë, po kur u bërë administrimi, a i procesi që është i administrimi të materialeve, të dokumentave, pa kur u bërë numërimi, pa kur doli, nuk vazhdojnë pa një 4 orë kjo. Po dikush kishtë dashu tjetë i mesaj shumë malin, shumë të keqë, që shikohë, ne, Maqedona si të ndjerim brënda një ore rezultatin, i sfidojmë shqiptarët. Dhe kjo kërkon të një monitorim. Ure, si është historia e kësaj kutije? Kur, si, kronologjia, e ngjarjeve? Si u dha kjo rezultat? Çfarë ishte kjo? Sepse ne kemi ndërtuar në një mënyrë të këtij procesin që ana teknike për administrimin njërë të gjithë materialit, zgjedhor, kërkon një kohë para se të filloj numurimi. Si pas kanë ka përcyrë këto faza ta që dollu një nërë lajbin botës që shiko se minoriteti Maqedon ka standarte europiane brënda një ore e dhe rezultatin. Kjo është një gjithë janë zore shumë. Qa, profesor, është një i shpejt këj proces numurimi dhe përse numurimi? Për dy arsye, masat mara, masa e mara nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve për të shtuar vendet e numërimit, tavolinat e numërimit në qendrat e numërimit të votave, një dhe dyna numri i votave të hedhura në kuti.
Më pak se sa. Më pak se sa. Bile kishin në qytetet qytetore, as kishte 37, por u përkthye deri te Fatëvele. Ne kemi menduar të vinim deri te Fatëvele. Po unë të thash më ti që përdora një metodë fare të thjeshtë. Do të thënë fikse fare deri te Fatëvele. Shiko, në quhet e di profesori quhet Brisku i Okamit ajo, Okam Bris. Zgjidhja shpjegimi i thjeshtë është më i Dhe unë të rast përdora metodën. Ma gjenë dulja. A u bëj i treti në Vlorë, u vu në listë. A i e dinte i treti. Pra, plus që vënja evangelit i treti se, jo vetëm që e dinte, po vënja evangelit i treti në Vlorë. Vënja e këtyre mediut të i vjeti dhe i dashejt i njëm vjeti në Tiranë. I pesti vënja e nërdokës në Shkodër. Të gjitha këto patën efekt ndikuan që të dite këj rezultati dobet i përdes. Shri që ishin të thash, ishin. Ja, profesor, kësa ka ndodhur realisht me partijën socialiste, që ka që fitore, ka që të jetë zakonë? Dani, profesori, unë nuk dua të ndëry, po profesori i qëndron analizës teknike si eksperti zgjedhje nga analizës politike. Ja, unë këtë të dhe i thoshe, për mua është domës doshme dhe për ne të gjithë pasaj e ta të gjojmë dhe të marim informacion, analiza që duhet i bëjmë partit politike, gjithë të i procesi, dhe tu kam parasysh analizën, nevojnë për analizë, jo vetëm për humësit, por edhe për fitursit. Duhet se cili për e tyre të arri të identifikoj cilë të janë faktorët që arritën të fitore pa pse arritën të fitore dhe dyta, si arritën të fitore unë gurëtëm dhe në të si arritën të fitore sepse është një proces është një proces të nëndeshme për mua s'ka kuptim të flasim të nëndeshme o të mbideshme pa ti të lënë analizat e të nëndeshme e të mbideshme për ne të bëjnë ata këtë analiz dhe në analizat të nëzjerin Do më zdo të nëzirin përfundimin sepse jo gjithmonë dhe për herë mund të përdorën të gjithat mekanizmat, mund të përdorën të gjitha mundësit që në një kodë dhënë dhe me një partner të caktuar është e mundshme për të bërë, siç perceptimi është i tillë për atë që ka një disë të tjerave, ka ndikuar fuqishëm në këtë fitore të Partisë Socialiste që delë, do të largë, jashtë, dhe të unë do të mbyllë të gjithë të gjë, kapacitetet dhe ofertës se kësaj partije si subjekt elektoral. Do të thuaj diçka për çfarë të them një pyetje që më vjen. Po jam të bëj një pyetje, por natyrisht dhe për rezultatin do të flasim se është. Po, më thot dikush, do an rezultatin. Se këta na devijojnë debatin. Okej, okej. Trajë në fund këto. Po, për rezultatin. Tani problemi është këtu. Unë them që më tepër se fitore PS-së, do të them fitore, unë themi, të themi unë quaj kalimin e 71, e 70. Është Tjetër që tjetë përsaja partije parë dhe tjetër që të kaloj 70. Pra, fitore në këto për masa, në te për, kur vim aty të 70, është umbje e thellë të desë, në te përse sa fitore e thellë e pëses. Se kur një skuadrë bënd të autogolla, nuk mund të mbure të e shmitoj, thot, kjo bëri të autogolla, thot, ta shti. Problemi është tu, më rëti që pëseja në pa konsumim qeverisje në 2013 në 2009 ka marrë 65 deputet tani si të marrë 10 deputet më shumë pas 4 vjetës në qeverisje po këtu unë shikoj një gjë në këto zgjedhje dhe Cile është disfata me rande e fitimtarit? Kemi një disfat në fitore. Nëse ka në një që Edi Rama e quajti në politikë si atë arritjen e ti të veçantë, është vendi që dha grave në politikë, femra. Femra në qeveri si kur më parë, femra kandidate si kur më parë, femra deputete, a i e shpalli vete një lojnë protektori politik i femrës, nga femrat është bëjkëtuar. Femra, në pak se që reku i femrave shqiptare të praniqme në Shqipëri, kam votuar. Dhe kur them kam votuar, pak se që reku, më pak se që reku
kamarai, kjo mund verifikohet qendër për qendër votimi, edhe duhet bëhet një studim, këtër këto shoqata që merren me barazinë gjinore me këto. Do të thotë, pse u bojkotua kjo? Sepse këto janë zgjedhje maskullore. Këto janë zgjedhjet më maskullore në historinë e Shqipërisë në kuptimin shumica elektoratit ka qenë maskullor. 75% aty që kanë votuar janë meshkuj. Çfarë thotë kjo? Kjo do të thotë Marti që femra shqiptare e bojkotoi personalisht Edi Ramën. Pse e bojkotoi imazhin që ka krijuar ai me femra dhe me këto? Po këtu ka një gjë tjetër. Në këtë zgjedhje janë përdorur sa metoda manipulimi psikologjik të elektoratit shumë të thella, që shumë pak njerëz arrin t'i kuptojnë. Është ajo që quhet rezonancë psikike. Do me thënë jo si rezonanca që të bëhet me magnet, por rezonancë psikike është kur ti shikon të sjella nga jashtë, do me thënë me sjellin e një tjetri, ato që i ke mendimet e tua të thella. Kjo quhet rezonancë psikike. Qa ndodhë tani? Shqiptarët janë një popull ende në stadin foshnjor, shoqëror dhe politik. Nuk janë një popull i markuar, si që thonë e një popull shumë, po mund të temi janë në stadin foshnjor. Qare është edhe qanta e fëmijës? Fëmija zdo gjë shikon si lodë. Zdo sen, fëmija, deri në moshën 5-6 vjeqë shikon si lodë. Dhe kërkon të amarë dhe të luaj. Edhe ta zbërthej që koj që ka brenda. Që që shqiptari dhe votën e shikon si lodër. Si lodër që jetë një zbavitje. Nuk mësojt do të me idenë që vota është një instrument. Ashtu si, po t'i apër shpërmijës një instrument që shërben për shumë gjera, a i do thotë si luet me këte, do thotë. Qëfar bën shqiptari të mi? Shqiptari thotë me këti lodër si argëtohe, mund thotë. Dhe, këtë prirje të shqiptarit si popull në statë foshnjor, shoqëror, politik, e kanë kuptuar mirë ata qendrat psikologjike të Sorosit që bëjnë atë fushatën e Diramës dhe qëllojnë, dhe i kanë thënë, ti do dalësh në rol në Karagjozit. Do me thënë, diçka që edhe Pepe Grillo nuk e bërë një tani, do dalësh në atë rol, dhe do t'i arktosh njerëzit. Do të tregosh anekdota. Se më stemi në këto zgjedhje, ajo si thuash formula kryesore e retorikës elektorale ishte anekdota. Tregu si anekdota dhe ishte kryeministri. Do flasësh për flamurin kombëtar. Dhe qatë bënte? Fliste për flamurin kombëtar, po flamurin e përbiste. E bënte fushën e zezë, shqipojnë e kuqe. E dinte në gjokës këtu dhe pasaj gjitha të atjerë. Trego anekdota, pra, në këto zgjedhje janë fituar me anekdota. A i detra që unë dua timonin, do qeveris, do me them, të gjitha ta të cilët, se kemi një problem të ma, të gjitha ta që e kanë kritikuar ato gjera, për cilat e kanë kritikuar 4 vjet, dhe a i, i quante qenë që lejnë, që i quante ata që e kritikonin, qenë që lejnë, dhe vetë eske në kryet karvanit. Të gjitha këto i pojë në fushat të një. I pojë dhe tha, po tha, më ka penguar Ilir Meta, më ka penguar Shtimi Drizi, më kanë marë patentat, më kërkonin patentat, targat, ku nxireshin para, e këto e këto. Dhe tani e dua timonin i vetëm. Me anekdota, po linë një pyetje thjesht. Këto 750.000 vota, se ka marë 750.000 vota. Këto 750.000 vota nuk janë marrë për anekdotë. Këto 750.000 vota nuk janë marrë në atë performancën prej Karagjozit. Këto 750.000 vota përfaqësojnë interesat të thella. Do me thënë, atë tepsinë të ndajnë brenda partisë. Jo të ndajt me LSI-n, të ndajt me PDU-n me këto. Se ka një problem të madhë. Krimi i imazhit të Edi Ramës si lider, timonier i vetëm, e gjitha kjo bëhet në funksion të një projekti që është i Ballkanit Perëndimor. Do me thënë, të krijohet ja Jugoslavia e re në maskën e Ballkanit Perëndimor. Merrni nxënës gjeografisë krahasës patër fillore, që di
pak a shumë historinë e Ballkanit, dhe thuaj, ore, që është Ballkani për të bërë? Jugoslavi minus Sloveni dhe Kroaci plus Shqipëri. Ky na është quajtur Ballkani për të bërë. Dhe për të krijuar këtë Jugoslavi të re, që shumë njerëzve në Bruxelles u qanë zemra për këtë gjë, u qanë zemra se nuk e kanë dashur prishjen e Jugoslavisë, atëre na sajohet një lider. Shiko sa qa lidera karagjoz kanë sajuar në Ballkan. I dha në pushtet të vetën ati. Jo mërë jo ati në Serbi, në Beograd, Vučići. E zëmërën nga i që atë. Sfidoj Šešelin që kështë në parti, kryot partin, fitoj 2-3 rëzgjelje. I dha në pushtet Zajrit, me ca përgjime, me ca që që ta njësë përmeret dhe sharjan ato përgjime, a janë montime, a janë vërteta, a iqë, pas i njësë meret me me përgjime. I dhanë, tërë këta janë liderat të, të sajuar për të avancuar të projektin e Balkanit përëndimor. Në Bosnjë po dije si eshtë, Kosovën, por nuk e kanë fare në logari Kosovën e komandojnë vetë direkt, dhe problemi është këtu, që këta, këto 750.000 vota tani të kanë një çmim. Dhe kosa e këti çmimi do paguhet 4 vjetë me ashash. Se nuk janë pa kosto këto. Nuk janë venashuat. Përfajsoj shumë interesa brenda. Dhe unë i bitirje, ministrit punëve të brendshme, që e njo personalisht, urgentisht të japë dorëqen të largohet që mos ketë përgjegjësi për korjen e ashashit të këtij viti. Kja u lejë përgjegjësi në dhejë. Ska për punë a i. A u bëzë gjedhjet. Doli rezultati. Tëni, ikë mos merë përgjegjësi se, se një vit të tërë do thënë këtë tani fillon korja. Ti e di. Profesor, profesor të sotë që sa dhe përgjegjësi në meshme të shumë. Për janë, shifra për vetë këtë që dhëzë. Shumë të dhimshme. Bishta të pesë. Mi të qenë një veta nga 20 prezencë nuk u përgjegjësi në votimë. Veç kësaj e gjithat janë të gjithishta me, me emigrantë. Pra në së gjallit e mini gjithat e Karajs, votojnë në së shtatë në. Po që një pjesë e mirë, e konsiderushme e shtetas dhe shqiptar me drejt vota nuk janë në teritorin e Shqipërisë, kjo di, së është një gjere. Përse në gjithat? Absurdisë, sepse kanë të drejt në votës, duke qenë shtetas këtë drejt në votës. A, pse nuk i kërëjmë kushe që të votojnë? Kjo, duke. Kjo është pyetja që duhet bërë. Fakti që në këto zgjedhje, pjesëmarrja në zgjedhje ishte dukshëm më e vogël se sa ajo e zgjedhjeve të kaluara, ka disa shpjegime. Shpjegimi më i thjeshtë ose një ndër arsyet e parë që shkon në mendje, dhe që përpiqet që ta konsideronte si arsyen kryesore, që po për mendimin tim s'është kjo arsyet kryesore, është largimi i një pjesë të mirë, i goxha shqiptare emigrimi të tyre. Emigrimi të tyre. Të gjitha këto janë, vlerësime, vlerësime të cilët bëhen, dikush e bën në një mënyrë, tjetër e bën në një mënyrë tjetër, pa, në funksion të interesit që ke. Ti vetë për atë që do të justifikosh nëse. Një pjesë tjetër, nuk ka shkuar për, dhe përveç atyre që nuk ka shkuar për votimin, unë do të shumë interesuar të dija dhe cili është numri i votave të pavlefshme. A ka patur votat pavlefshme, pra vota të cilat për të cilat zgjedhësi për katës nuk ka votuar pas një subjekt, por e ka bërë pavlefshme votimin. Ne votim ishin 300. Pra, në të gjithë Shqipërinë sa janë dhe kësa i shtohen prak. Ka një numër të jo të vogël qytetarë shqiptar me banimin në Shqipëri të cilën nuk kanë shkuar, nuk qenë të motivuar për të shkuar në qendër votimit, shtuar dhe këtyre atë që deri tash nuk e di se sa është ai numër, i atyre që kanë vatur por nuk kanë votuar, pra e kanë nxjerrë padeshme votën e tyre. Tregues i cili të bën të vendosh se pse dhe pasaj çfarë ka sjell. Për mendimin tim çfarë efekti ka sjell në rezultat, për mendimin tim më pak të motivuarit, duke i referuar të gjitha asaj se si u zhvillua ky proces zgjedhor, më pak të motivuarit kanë qenë zgjedhësit të cilët tentonin që të votonin ose në zgjedhjet e pashme kanë pas votuar për të djathtën, për Partinë Demokratike. Partia Demokratike nuk arriti dot që të motivoj zgjedhësit të cilët ishin në kufirin e prerës me të. Pra, kam atur militantët, po, por amatë tjerët,
pas militante, ata të cilët si rregull komandojnë rezultatin, nuk kanë qenë të motivuar me që duket për të shkuar në qendër të votimit. Pjesë mos pjesëmarrjen, pra rënjen e numrit të zgjedhësve në këto, rënja ka qenë për mendimin tim, në vlerësimin tim, faktor që ka afektuar negativisht rezultatin e të djathtës. Shtuar kësaj dhe atë tjetër që një vendim i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në momentin e fundit për të shtyr orën e mbylljes së votimit nga ora 19:00 në 20:00 i ka shërbyer e gjitha kjo jo të djathtës për mendimin tim, pamarsisht se edhe djathtë votuan këtë gjë, por më shumë i kanë shërbyer të majtës. E kur them të majtës, më shumë i kanë shërbyer Partisë Socialiste, jo LSI-së, sepse LSI-ja me atë mënyrë organizimi që ka treguar se ka, perceptimi ka qenë i tillë që zgjedhësit e saj kishin mbaruar punën. Pra, një pjesë e mirë e fitores që i dha mandatin për qeverisur e vetme, Partia Socialiste duhet kërkuar jo në kapacitetet e saj si alternativa me mirë qeverisëse, por në kapacitetet e saj për të manipuluar më mirë se të tjerët, gjithçka që mundet dhe duhet përdorur në funksion të realizimit të objektivit kryesor që ka çdo subjekt që futet në një garë zgjedhore. Ka ditur ta manipulojë më mirë, ka ditur të përdori më mirë situatat e krijuara dhe mundësit që janë dhënë, dhe tu kanë parasysh të gjitha ato me të cilat janë përballur subjektet zgjedhore që nga fillimi i procesit zgjedhor që nga vjetori i vitit kaluar. Është një ndër arsyet, do të thonë, një ndër gjërat që duhet vërtet të analizohet mirë, si nga Partia Demokratike ashtu edhe nga Partia Socialiste. Njëra fituese e madhe, tjetra humbëse e madhe e këtyre zgjedhjeve, por që të dyja së bashku me sjelljen dhe atë që kanë realizuar në procesin zgjedhor, na kanë sjellur sot në një gjendje të tillë kur ne këdo që të pyesësh, të thuash pse e ke votuar në një mazhdanë të tillë këtë parti, çfarë të ka premtuar, asgjë nuk di të thuash, sepse një fushat në të cilën fituesi i sotëm nuk tha që më jepni mua votën, sepse unë do të bëj këtë, këtë dhe këtë. Tha, më jepni mua votën se unë di të bëj, por se çfarë do bëj, se çfarë premtonte për të bërë, këtë nuk e themi. Dhe pas 4 vjetë, basër do t'jetë shumë e vështirë për këtë nërë, pëse si bëre? To, se çfarë? Asë gjithë konkrete, nuk premtoj. Pra, e gjitha kjo e bën, vërtet, zhvillimin e këtij procesi zgjedhor në ca nivele ose në një mënyrë që nuk është mënyra standarde, si më thën, mënyra normale e rrjedhjes së të gjithë procesit zgjedhor si i tillë dhe sjelljes normale të gjithë atyre që marrin pjesë në procesin zgjedhor dhe kanë parasysh të jo vetëm sjelljen e garuzve, por dhe të gjithë zgjedhëse administratës zgjedhore. Shifit dhe vetë administratës zgjedhore. Se si sjellur ajo ndaj këti procesit, Komisioni Qendror të Zgjedhjeve, si sjellur ajo ndaj procesit. Lera si shtonë përkombëtarët, që në mënyrë fare teknike dhe fare si përfaqe, një fjali kanë thënë për Komisioni Qendror të Zgjedhjeve, e zhvilloj aktivitet me tim transparentës plot. Kjo është janë më formale, është detyrim ligjor për ta bërë. Por në them, në përmbajtje, sjellja e aktorëve të ndryshëm kërkon të analizohet mirë për të arritur në atë. Vërtet, jemi në kushtet kur atë që thotë edhe Kastrioti, ore, kemi të bëjmë me një zgjedhës, pra me një zgjedhës i cili është në nivelin e foshnjërisë akoma, apo kemi të bëjmë me ca kërkues të votës që janë të rafinuar në mënyrën se si ata arrin të bëjnë të ta marrin votën. Arrin të shfrytëzojnë vetëm ka, arrin të shfrytëzojnë ato konjunktura që i prodhojnë vetë, dhe i realizojnë pasaj në funksion të qëllimit të tyre, si që ishte dhe marveshja, si që ishte qatra dhe ajo që ndodhi pas qatrës. Me të politikës? Pa tjetër. Ke për këta, po të ashtu. Okej, dy latë për të qëta presa. Ideja ime është kjo që për ndërkomtarët me që u rikëtuje pra profesorit standartët, një standart teknik i zgjedhjeve në vëndet me zetare është mos ban zgjedhje në verë. Asi në vend nuk bën zgjedhje në verë përveç rasteve të jashtëzakonshme. Ka në kampionë të 20 vjetë ashtë në kartë. Në vendet në zetare, s'mund bësh zgjedhje në verë.
Përveç këtyre diktaturave që janë, Egjipti bën zjedhje në verë, po Egjipti bjetë të verë. E ka verë të rinke. Po që tani, Algeria bën zjedhje në verë, në temi, po të kalojmë Spajnë, Portugali, Itali, Greqi, jo jo, me zve, me zve. Se me zve është vatë. Pa ne Gjermani, Gjermania është tjetër gjë. Pas Gjermania nuk bën, Gjermania i bën shtator të torë. Si standart, të shti. Bëri janë lija zgjedhje tani në Franca në 12 qershor, po është tjetër klima ndaj në... Në është një rrëdhëshi. Dë në rrëtë e lësikus në të vazhdojmë, si ku tishtë ka qënë kërëtari, kërëtari për dësë kërëtë në basa, si do dhe plante, dhe për qështë të tjera, unë të vazhdojmë në basë një hapsirë që kërëtë për një qërëtë. E më që, e mirë, për.